Përfundojmë çështjet e procedurës me radhë. Po. Zonja Tabaku. Zonja Fela i e kërkova që përpara se të fillonte seanca për procedurë, zoti Ali Beaj në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike kishte kërkuar që të mbajmë një minutë heshtje për zonjën Albright, duke vlerësuar rolin e saj në Ballkan, rolin e saj në mbështetjes Shqipërisë për procesin e antarësimit në NATO, rolin e saj në luftën që ndodhi në Kosovë kundër spastrimit etnik dhe genocidit, dhe besoi që ishte normale që të reflektojë edhe qëndrimi i Partisë Demokratike në momentin që u kërkua mbajtja e një minute heshtje. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku, besoj që e diskutuam për këtë kërkesë procedurale.